24, sot është ditë e hënë, data shënon 22 dhjetor 2025, është dita 356 e vitit, është dita më e shkurtër e vitit, sepse sot dielli lind në orën 7:04 minuta, do dhe 4 minuta që lind dielli pavarësisht se jashtë është gdhirë, ndërkohë që perëndon në orën 16:13 minuta. Sot ndodh solstici dimror dhe pas ditës sotme, nesër e tutje do të kemi ditë më të gjata që të zjaten gradualisht duke nisur që nga dita e nesërme. Ne do të nisim si zakonisht me shtypin e ditës për të vijuar pas në pjesën e dytë me telefonatat, në pjesën e tretë do të jemi me ekspertin e pensioneve, zotin Kujtim Hoxha, dhe në pjesën e katërt me Marcel Rupin nga terreni. Por si zakonisht e nisim me shtypin e ditës me gazetën Panorama. Dosja Balluku, USB-ja e SPAK që nuk u jepet deputetëve. Çfarë po fshihet? Opozita pa akses, një USB me mira faqe prova të SPAK kundër Belinda Ballukut ka mbritur në kuvend për një nga çështjet më të rënda që prek majat e qeverisë. Megjithatë, deputetëve të opozitës nuk u jepet aksesi plot në materialet hetimore, ndërsa mazhoranca këmbgul që provat të shqyrtohen vetëm me dyert të mbyllura dhe pa u marrë materialisht. Mes justifikimit të sekretit hetimor dhe zvarritjes proceduriale, procesi për heqjen e imunitetit Ballukut po kthehet në një test të hapur për transparencën e kuvendit dhe barazin para ligjit. Por, a është kjo USB sekreti që mbron pushtetin? Në faqen 4 gjeni materialin e plot. Kryeartikulli i Panoramës: Balluku 300 apartamente, 14 supermarkete dhe 2 jahte luksoze, akuzat ronditëse të opozitës për pasurinë e ministres. Nga babysitter në Athinë, që mezi siguron të kafshatën, në bashki, Berisha skanon pasuritë e zëvendës kryeministres. Faqet 2 dhe 3, materiali i plot. Imuniteti i Ballukut, Partia Socialiste bllokon shqyrtimin në kuvend Rama, vetëm pasi të vendos kushtetuesja. Reagimi, Partia Demokratike, akt puçist, ministres po i krijohen kushtet, manipuloj provat. Në faqen 5, materiali i plot. Profesor Dr. Kim Drasa nga PSA tek PHI, një qasje e re për diagnostikimin e kancerit prostatës. Faqet 10 dhe 11. Kompensimi nga 29 dhjetori, pronarët që duhet aplikojnë, emrat në faqen 22. Shkrimtarja Natasha Lako, poetja që i dha zë individit në kohë heshtjeje. Faqet 12 dhe 13. Nga likëlsyrat e Myfit Libohova, si u zhdukën nga fotoja 10 bejlerët në krah Ismail Qemalit, retushimi i fotove në diktaturë. Një shkrim nga Plum Vreka në faqet 16 dhe 17. Shohim dhe hapësirën opinion. Fundi i qytetarit demokratik në Shqipëri, shkruan Benandoni. Mes propagandës dhe bidonit, kur lekët e rrogës shkojnë për ujë dhe letër higjienike. Një shkrim nga Leonard Veizi. Ky ishte titulli i fundit nga gazeta Panorama, gazetën më të madhe në vend e gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në Shqipëri. Ndërkohë ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, është Radha e Telegraf, shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Grabitje me skemën paketa e maleve, mal 301 hektar në Bregdetin Maminas Lalz. Skandali, bregu i detit dhe kodrinat përreth nga Lezhë deri në Nart deklarohen si male që u akalojnë për lartësi Korabit dhe Tomorit. Në këtë territor të lakmuar në Bregdet, qeveria ka miratuar 20 zona zhvillimi me sipërfaqe 301 hektar, si gjoja zonë malore për investime ndërtimi me rezorte, hotele, komplekse vilash e pallatesh. Ja si po përdoret paketa e maleve nga investitorët strategjik si mjet i dezinformimit ekonomik. Krimi me iniciativën e paketës së maleve qëndron tek fakti se toka publike u falet oligarkëve për €1, një shifër qesharake dhe ulët në raport me vlerën e çfarëdoloj prone shtetërore. Faqet 8 dhe 9, materiali i plot.
Krye artikulli Telegraf, kujtimet e veçanta të Qazimulletit për Ismail Qemalin. Dosier, ish prefekti i Tiranës rëfen si u përlot, kur parë për herë të parë flamurin e kuq me shqipojnë e zezë. Si u ngrit flamurin në Tiranë dhe Vlorë, takimi me Ismail Qemalin dhe pse e emëroi nën komisar të prefekturës së Durrësit, ja familjet patriotike të Tiranës që mbetën në historinë e kombit. Faqet 16 dhe 17. Trump firmos ligjin Stop korrupsionit në Ballkan, duhen zgjedhjet lira, priten non grata brenda 90 ditëve ndaj liderëve të korruptuar. Vetingu i klaneve, ish prokurori Karanja, jasjantarja e KPA-s Ina Rama mbylli 21 janarin për një shtëpi dhe lidhjet me gardistin. Kryebashkiakja e Vlorës, Bruna Mersini, intensifikimi kontrolleve në cep të territorit, masa ndaj shkeljeve mjedisore për objektet e pa leje. Në faqen 2. Opozita protesta kombëtare sot në orën 18. Opozita ngrihet në protest përballë korrupsionit. Martin Hedze, ish këshilltari Merkel, po sikur këto 300 banesat ishin shtëpi e qindra familjeve pas tre. Kime Meti e Enverja zgjësoi intelektualët, piktori pasurit. Bie siguria kombëtare, kapja e akshit nga interesa krimi rrezikon sigurin kombëtare. Sistemi TIMS i lëvizjeve të shqiptarve mund të shitet 20 milion euro. Banka e Shqipërisë licenson Beqirin Arati për para elektronike. Ismet Bellova, ikona e gazetarisë sportive, flet ish nxënësi i Politeknikut. Si e kam njohur mësuesin e shkëlqyer të fiskulturës, Ismet Bellova, mësuesit e çdo lënde, ne i shikonim si perëndi, por profesor Bellova ishte jashtëzakonshëm. Kujtojmë me nostalgji momentin kur dy mësuesit, Ismet Bellova dhe Ali Mema, të cilët ishin shok të ngushtë, bënin çmos të na bënin tifoz me ekipet e preferuara. Faqet 20 dhe 21. Materiali i plot. Këto ishin titujt kryesor nga Gazeta Telegraf për ditën e sotme. Ne do të zhvendosemi tani te një tjetër gazete e përditshme, është radha e ditës. Shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. A e ndihmon histeria antikorrupsionin? Nga Adrian Thano, me të gjitha mangësitë e saj, reforma në drejtësi ka prodhuar hetime, akuza dhe procese që deri dje ishin pa imagjinueshme. Kjo e bën të pakuptueshme dhunën politike brenda dhe jashtë kuvendit. Në faqen 5, materiali i plot. Krye artikulli i ditës vjen nga Fatos Tarifa, misionar të vetëshpallur. Një analizë mbi pavdekësinë e të gjallëve dhe misionarët politik, por atë që pati mundësinë të mbajë mend për mirë, por zgjodhi të ishte i përjetshëm dhe i pavdekshëm në historinë e këtij vendi. Njerëzit me ndje hapur, koklartë, kurajoz, të pabindur e të ndershëm, mbahen larg ose jashtë. Për ta, nuk ka vend në politikën e duarve të pista, sëmundja më e rënde e këtij shteti në këto 3 dekada e gjysmë. Faqet 2 dhe 3, materiali i plot. Zbulimet e rënda në hetimin e akshit, e kujtësh zyra ku s'pak zbuloi një sistem përgjimi dhe vila ku u zhdukën miliona. Një koleksion luksi me vlerë rreth 3 milion euro i gjetur në shtëpinë e Ergyes Agasit. U zhduk së bashku me pamjet në serverin e kamerave të sigurisë, pasi doganat nuk e vunë në ruajtje. Faqen 4, materiali i plot. Titujt të tjerë. Manipulimi, aktori Viktor Zhusti, si më mashtroi Adriatik Lapaj duke më përdorur foton. Aktori i njohur ka reaguar ashpër në rrjetet sociale pas publikimit të një fotografie. Në brëndësi asnjë tronditje në qiellin e Dokles nga Bedri Islami. Unë nuk mund të jem Arben Duka, por dhe plot vijon në brëndësi, vargje nga Shkodra.
Rubrika e shëndetit, si ta kuptojnë vajzat që dalin natën kur u hedhin drogë në pije. Historia e një vajze 17 vjeçare që pasi e psoi vetë u bë mësim për të tjerat. Prindrit, fëmijët dhe dhuratat e fundvitit, këshilla. Problemet e gjumit në moshat e shtyra. Si të flem? Në faqen 21. Këto ishin titujt kryesor nga Gazeta Dita për ditën e sotme. Ne do të vijmë tani me një tjetër gazetë të përditshme, është radha e Gazetës Sot. Shohim titujt kryesor të saj për këtë të hënë 22 dhjetor 2025. Ja dosja me emrin e Sali Berishës që po mbahet e kyçur dhe SPAK nuk guxon kurrë ta prek. Idet Beqiri tregon si shërbimet e huaja e sollën në pushtet, viktimat dhe vrasjet që nuk u hetuan dhe plani i fshet i arratisjes së ish-kryeministrit. Në faqen 5. Sot merr zyrtarisht drejtimin e SPAK, Klodian Braho fut në ankth pushtetarët e korruptuar. Çdo dosje do të shoqërohet me hetim pasuror. Ja strategjia e re e njeriut amerikanëve. Në faqen 7. Skandali zhduket poshtë hundës së shtetit, koleksioni i verërave, miliona euro i Ergyes Agasit. Kush është personazhi misterios që u përpoq t'i shpëtonte kokën? Njeriu të kyç të aferës së Akshit. Ja si i hoqi natën, shishet shumë vjeçare dhe pastroi kamerat për të penguar të vërtetën. Në faqen 8. Ramos i dalin përgjimet bomb të Agasit me bekimin e kapos. Alias Rama. Grabiteshin qindra milion euro nga Akshi. Rama shkallmon drejtësinë dhe sfidon prokurorët special. Kryeministri i vendosur për të mos i hequr imunitetin Belinda Ballukut deklaron hapur se Partia Socialiste nuk do të shqyrtojë kërkesën e SPAK-ut pa vendosur gjykata kushtetuese. Dalin detajet e forta nga dosja Balluku që kanë parë anëtarët e Këshillit të Mandateve. SPAK ka 80 prova të ndara në disa volume në mira faqe, 11 procedura korruptive të rrugëve, me dëm mbi 1 miliard euro, rrezikohen të prishen provat. Sekuestrime pasurish dhe arrestimet bujshme, Romeo Kara paralajmëron tërmet në politikën shqiptare. Ja dy skenarët që priten nga çështja Balluku dhe çfarë do të ndodhë në Partinë Socialiste pas largimit të Edi Ramës. Në faqen 4. Titujt të tjerë, SBA injoron Edi Ramën e ngarkuara me punë e ambasadës refuzon darkën e kryeministrit dhe qëndron 5 minuta në festën e fundvitit organizuar nga qeveria për diplomatët. Sot protesta e opozitës blindohet kryeministria, vendosen kamera monitorimi dhe angazhohen mbi 1000 efektiv policie, zbardhen skenarët, nga qëndrimi në bulevard të nguimi dhe futja në grevurie e deputetëve të PD-s brenda në kuvend. Artist dhe autor tekstesh, festivali këngës në RTS mes teknologjisë dhe mungesës së krijimtarisë. Kënga po humbet dimensionin poetik dhe shpirtëror. Ky ishte titulli i fundit nga Gazeta Sot. Për ditën e sotme ne do të zhvendosemi tani te një tjetër gazeta përditshme, është radha e Panorama Sport përditshmes më të madhe sportive në vend. Shohim titujt kryesor të saj për ditën e sotme. Grushtet në Vlorë, Teuta do ndeshjen në tavolinë. Dursakët publikojnë pamjet e reja ku tifozët e flamurtarit mësyn në fushë. Çfarë parashikon në rregulloria? Vlonjatët akuzojnë miqt. Në faqen 5 gjeni materialin e plot. Krye artikulli Panorama Sport, lojtari kombëtares Armando Broja gjen golin pas 2 vitesh. Jam mbi re. Sulmuesi është heroi i Burnleyt, shënon dhe shpëton trajnerin. Botrori për rekord, FIFA ul çmimin e biletave, vlera stratosferike për ndeshjet e grupeve, polemika në rrjet. Në faqen 11 gjeni materialin e plot. Klasikja Tirana jep leksion vllaznisë me 17 vjeçar, Shkodranët
në krizë totale. Trajneri Nuhiu, Tirana do të shihet pas merkatos së janarit. Faqet 2 dhe 3. Në Ballsh, Mustafa trondit Elbasanin, Verdë e Blut humbasin Kreun. Faqen 4. Demat, problemet e Partizani, Kërnaja vihet para përgjegjësisë. Kategoria e parë, Kreu e mbyll pas surpriza, Kastrioti e Besa në ashensor. Faqet 8 dhe 9. Java 17 e kategorisë parë, të shtunën luftëtari Pogradeci 2-3, Kastrioti Lushnja 2-1, Apolonia Laçi 0-2, dje Besa Iliria 3-1 dhe Kuksi Skënderbeu 0-1. Të martën luhet takimi Korabi Burreli në orën 13. Kategoria e dytë, grupet A dhe B, Beslidhja e Oriku e mbyllin parët, Luzi, Çudi shqiptare. In memoriam, Lamtumir legjenda Ismet Bellova. Faqen 22. Itali, Napoli sfidon Bolonjën. Conte, synojmë trofeun. Spanjë, Barcelona +4 nga Reali, Xhamal në formë. Angli, Arsenali kalon Krishtlindjet si komandues, dhe Gjermani, dominim bavarez, Bayerni e mbyll vitin me autoritet. Faqen 20, materiali i plot, titulli i fundit ky nga gazeta më e madhe sportive në vend, Panorama Sport. Gazetën e gjeni në çdo pikëshitje të gazetave në vend. Do të zhvendosemi tani te një tjetër gazetë e përditshme, në fakt do t'i rikthehemi edhe një herë titujve kryesor tani të gazetës më të madhe shqiptare, gazetës Panorama. Dosja Balluku, USB-ja e SPAK që nuk u jepet deputetëve, çfarë po fshihet? Opozita pa akses, një USB me mira faqe provat SPAK kundër Belinda Ballukut ka mbritur në kuvend për një nga çështjet më të rënda që prek majat e qeverisë. Megjithatë, deputetëve të opozitës nuk u jepet aksesi plot në materialet hetimore, ndërsa mazhoranca ka ngul që provat të shqyrtohen vetëm me dyert të mbyllura dhe pa u marrë materialisht. Mes justifikimit të sekretit hetimor dhe zvarritjes procedurale, procesi për heqjen e imunitetit Ballukut po kthehet në një test të hapur për transparencën e kuvendit dhe barazin para ligjit. Por është kjo USB sekreti që mbron pushtetin? Faqen 4, materiali i plot. Krye artikulli i Panoramës, Balluku 300 apartamente, 14 supermarkete dhe 2 jahte luksoze, akuzat ronditëse të opozitës për pasurinë e ministres. Nga babysitter në Athinë që mezi siguron të kafshatën në bashki, Berisha skanon pasurinë e zëvendës kryeministres, në faqet 2 dhe 3. Imuniteti i Ballukut, Partia Socialiste blokon shqyrtimin në kuvend, Rama, vetëm pasi të vendos kushtetuesja. Reagimi, akt puqist, ministres po i krijohen kushtet të manipuloj provat, deklaron Partia Demokratike. Profesor Dr. Kim Drasa, nga PSA tek PHI, një qasje e re për diagnostikimin e kancerit të prostatës. Kompensimi nga 29 dhjetori pronarët që duhet aplikojnë, emrat në faqen 22. Shkrimtarja Natasha Lako, poetja që i dha zë individit në kohë heshtjeje. Nga likëlqyrat e Myfitli Bohova, si u zhdukën nga fotoja 10 bejlerët në krati Ismail Qemalit, retushimi i fotove në diktaturë, një shkrim nga Plum Vreka në faqet 16 dhe 17. Shohim dhe hapësirën opinion, fundi i qytetarit demokratik në Shqipëri, nga Ben Andoni dhe Leonard Veizi sjell mes propagandës dhe bidonit, kur lekët e rrogës shkojnë për ujë dhe letër higjienike. Ky ishte titulli i fundit i gazetës Panorama për ditën e sotme, gazetën më të madhe
shqiptare gjeni në çdo pikë shitje të gazetave në vend. Ndërkohë, ne do të shkëputemi tani për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi pas pak me telefonatat në studio.